Pavarësisht nga vapa, këta adoleshent nuk e lën stërvitjen. Janë para të rinjtë e Dinamos që sot luani në një ndeshje stërvitore të radhës. Bashkë me mësimet e trajnerve, këto ditë ata përpiqen të derdhin në fush edhe atë mjeshtri që kopjojnë nga idhujt e tyre. Ndeshjet e kampionatit evropian ata nuk i shohin vetëm si tifoz, por edhe për të vjedhur stilin dhe mjeshtrinë më të mirëve të kontinentit. Me ke tifoz? Italian. I ke ndjekur gjitha ndeshjet që ka zhvilluar Italia? Gjitha ndeshjet, ndeshja më e bukur ka qenë me Belgët. Më ka pëlqyer zakonisht Fiore me atë gol spektakular fare. Cili mendon se do ta marrë kupën e kampionatit evropian? Un jam tifoz italian, po pretendenti kryesor është për mua është numri 1 Holanda. Ndeshja më e bukur ka qenë Holland-Çeki. Që Çekia e meritot atë deshe, po arbitri Kolina e dha i penalti. Kush me donë se mund të amari kupër? Holanda. Se? Shë ekipi së demë në stime, pa ndaj. Po të duke në deshe të këti kampionati? Bukra. Më të bukra në deshe të janë këtë Europianë, se sa Europianët e tjera. Si ju duket këto ditë atmosfera në Tiranë e kampionatit evropian? Që mendim keni? Një mrekulli. Është një mrekulli. Italian finale.